Ti nuk do lejoje dikë tjetër të të prekte në kofshë. Pra s'ke lejuar ku di unë Rogertin. Po, po pushoni tani. Du m'ja thënë dhe një gjë Arbit, unë që se shkoj në supermarket edhe blini shamponin tim, dihet për çka shamponin tim edhe cilat janë pjesët intime. Ti mund me thonë kofshët, jo me thonë kofshët me shamponin intime. Po jo pra se tani nëse do thuash që jo, tani ta lejoj këtë gjë. Tani, po Brigena, nuk është çështje se ma lejon ti se Po jo, po nuk ma jep dot ti lejen. Unë po jo, mendimin do ta them ashtu siç e mendoj unë. Për mua, jo, të lutem. Pjesë intime, për mua, ka prek kofshët dhe jemi në rregull. Brigena, përderisa e kam lënë mi prek para kamerave, nuk e kam problem me thon ti ka prek kofshët, po jo në vendin time. Tani, për mua, për mua, Kështu e mendoj unë. Po për mua është shumë intime. Po më është vend shumë intim. Jo të prekësh nëpër kofshë. Për mua se s'kam ardhur këtu me ka një lloj intimiteti që do pak afrimitet të mjaftueshëm se nuk mund si me preku Monikën për shembull. Ka të që unë shoh që e ka Monikën. Shkoj shumë mirë. Eksakt. Pra, pra, se i jepet kaq kompleksitet një marrëdhënie që unë mendoj se e kanë pasur gjithë kohën e duhur për t'u konsoliduar brenda shtëpisë, sepse vetë thonë që aty brenda një ditë është si një javë jashtë, nga që janë 24 orë me njëri tjetrin. Tani, mu më intereson të di statusin. Dhe mu të statusi nuk më le dot pa përgjigje ti, do ma japësh një status. Është shok, është i dashur, ça është? Kandidat, kandidat tentativ. Veç një sekond. Unë veç një sekond. Unë shok, shok nuk muj me qujt se me shok për shembull nuk kam kaq afërmitet sa kam me Mateon. Kam një pëlqim të madh.